Era fortë së shtunës nuk kurse as kishën e Shen Premtes në Balldre të Lezhës, monument kulturi kategorisë së parë. Ky objekt mjaft i rëndësishëm kulti ka pësuar dëmtime. Era pazakonçe, shoqëria e Lezhën gjatë ditës së shtunë dëmtoi dhe çatin e kishës qindra vjeçare monument kulturi në Balldre. Specialistë e fushës pritet të vlerësojnë situatën si dhe nevojën për ndërhyrje. Qati është thyrë në pjesën veri përëndimore, duke rizikuar dëmtimin e meteshëm nga gjendet atmosferik. Specialistët e drejtërisë rajonale të kulturës kombetare verifikuan dëmin dhe vlerësimin e situatës. Ata kanë saktësuar se dëmtimi i kishës të 100 vjeçare ka ardhur nga element të objekteve të tjera për rreth kësaj kishe, që janë marrë nga era fort dhe kanë goditur mbi qati në këti objekti kulti. Specialisti Helidon Sokoli ka bërë të ditur se më një herë do të merren masat për riparimin e dëmit, ndërsa ka shtuar se vetë objekti do të nënshtrohet ndërhyrjes brenda këtij viti. Kisha është dëmtuar nga elementet e drurit dhe nga pjesët e tjera të çative që kanë ardhur nga objektet përreth, objektet e institucioneve religjioze që ndodhen përreth objektit të kultit monument kulturit, të cilët si pasojë erave të forta kanë rënë në afërsi të objektit, duke rënë një pjesë e tyre edhe mbi qati, çka ka sjellë edhe dëmtimin e tjegullave në pjesën veriprendimore të objektit. Ka pasur një dëmtim pjesa e qatis, ku ka thyrje të tjegullave dhe dëmtimi i elementeve të drurit që bëjnë të mundur edhe qeramosjen e objektit. Dërgë kë shkoder, do marë masa që të bëhet riparimi i sa më shpeti i dëmi që është shkaktuar nga fenomenin natyrore, dhe kemi parashikuar edhe gjatë 2019-s një projekt të restaurimi brenda këtij objekti. Kisha Shen Premtes është e njohur për afreskët në brendësitë e saj që datojnë në shekullin e 13.